Mjegull nga aksiarugor nacional po gradet qafthan, ku me e dendur ajo ka qënë në ngjitje dhe zbritje të qafthanës. Në kushtet tila atmosferike, drejtuesit e automjeteve kanë qenë të detyruar të lëvizin me shpejtësi të reduktuar për të shmangur aksidentet, pasi edhe shikimi ka qenë i kufizuar. Policia rrugore u ka kërkuar drejtuesve të mjeteve të cilët përdorin këtë aks të bëjnë kujdes në ngjitje të qafthanës, segment rrugor me kthesa të shumta, disa prej të cilave të padukshme për drejtuesit e mjeteve. Policia ka qenë në monitorim të gjithë segmentit të rrugor, ndaj dhe për këtë janë shmangur aksidentet këtë të diel.